good. Okay. Okay. Okay, fine. Simony, say give one Urima. Yeah, daughter, yeah. How are you, my daughter? God bless just one give the fun. See Allah yari on man wo. God bless you, Zoteru, God bless you. Nina here, love you. Thank you, you're my daughter. God bless you. Just one. Me, see it. God bless you, Zoteru. Hi, how are you? As if you look at how are you? How are you, Bor? Me, Gadar Zoti. Mesha. Gadar Zoti, me. Alemia. Hi, cuz, how are you? How you doing? Good. And how are you? Tell me. Thank you. Likewise. Thank you very Spis per salis för kan ju må som. Kim ner har sett de mochila till skola. John har passat på folk på Dieles personal för font back to the John hamuna mo. Thank you. Papa tu bas kadam rita lana level tu kadal. Wow, so far just my man tu bal pun. Gelu gisti. Aí bom. Secretary. How are you? How you doing? Don Secretary. Father, he used to be campus minister at St. John's. No way. Well, no, we went to Douglas, but they weren't doing the same program at the same time. Aha! Good morning. How are you doing? Okay, good to see you. How you doing? How's everything? Yeah. Hello, wait, you must have zoti. أجد لهم قوية. أبصح لا كشلا. صح؟ صايم؟ Onde você irás? Sou de Movejo. Movejo? Não Movejo. Thank you. Um bom, esses você não gosta não. Certo? Goblinho. Certo? E amo, sabe tudo. A peste, essa boca, né? I'm worried about it. 100%. Caminhoso que uma operação.
tjetër. Po janë këta, Dieles shkruan me dhe prapës marruan. Be careful. Let me grab. After 1 o'clock mass. Oh yeah? You I gonna go before. I have to stay with Robert. Yeah.
Për para se të filloj Meshën, sa një shpjegim se sikur se kemi thënë edhe javën e kaluar, kena pas një prej dioqezi këtu që ka me fol pak për mi këtë campaign që është ka capital campaign, Renew and Rebuild. Për këtë fushatën që na e kemi nis, edhe kemi pas edhe të me thënë edhe sukses në rritjen e fondeve që kena rritë një shton $350,000 vetëm një natë që kemi ne, të është kam rritë gati 400,000. Edhe këtu ka ardhë vetëm për edhe në qofë se i ke lanë, për shemë edhe ke bon, të me thënë, atë motion tande ose donation që thrasin ta. Atë ti mush prep me mushat form, ka më datë forma prej kujdestarve, mushat form edhe kam të dhanë edhe një laps që me mushat form. Që ose ke dhanë, thu, I did. Edhe kur gjë vetën dojnë emnat edhe dojnë emnin e kishtë edhe emnin ta në adresën, atë sikur se shihni atë forma. Don't worry, nobody's going to use it for anything else, all right? Është vetën mes jush edhe dioqezit edhe kishtë tonë. Fillojmë pra në mentatit e të birit e shpirtit shajt. Amen. Zoti i qoftë me ju. Lazën e motra, sot është festa e korpit e gjakut të Krishtit, është fest ma mallja që mund me pas, na i hira në jetën tonë, sikur se të krishten që marrim Krishtin në zemër vazhdimisht, jo vetëm në sakramentet e pagëzimit, në sakramentet e kryezmimit, por në një mënyrë të jashtëzakonshme, pothuajse edhe një mënyrë fizike, që mund me prek pranin e Krishtit në duken e bukës e vendës. E kjo është kjo fest, pra festa e festave, që na njëmon çdo njani prej nesh, çdo herë që vinë Meshën e Shenjtë, me falënderu Zotin për këtë mister, për këtë dashni, që ai jo vetëm që e ka lënë një herë vetin në kalvar, por që e ban vetin kurban çdo herë në Meshën e Shenjtë, që bëhet për ty e për mu ushqim, që më bëna një me te. Për më batë dhe pra për me marë këtë Krisht në zemër, sparit të kujtojmë katët tona të pëndami për ta. Po i rfehem hyu të gjithë pushtetshëm dhe juve të vlezër e motra, se kam katënuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për matë madhin fajin tim. Prandaj po i porositëm slumes Mari gjithmonë virgjën, të gjithë engjëve, shejtërve dhe juve të vlezër e motra, që të luteni për mua Zotit hyu tonë. Hyu i gjithë pushtetshëm pas mëshirë për ne, na i falët mëkatet tona e na përcjellt në jetën e pasosur. Lavdi hyt lartësi qellore.
Të lutemi. O hy, ti në sakramentin e mrekullueshëm të Eucharistisë, na le kujtimin e vdekjes sate, dhe po të lutemi ashtu të nderojmë misterin e shenjtë të korpit të gjakut tënd, që për herë ta sprovojmë frytin e shëlbimit tënd, të që jeton e mbretëron me hyn atë në bashkim me Shpirtin Shenjtë për gjithë shekujt shekujve. Amen. Ky është gjaku I beslidhjes që Zoti lidhi me ju në mbështetje të gjitha këtyre fjalëve. Lexim prej librit të Daljes. Në ato ditë Mojsiu erdhi e I tregoi popullit të gjitha fjalët e Zotit dhe rregulloret. Mbar populli I përgjigj një zëri: do t'i zbatojmë të gjitha fjalët që I tha Zoti. Mojsiu I shkroi gjitha fjalët e Zotit. Në mëngjes, heret u qua dhe ndërtoi një lter rreth malit me 12 gur ngulur për 12 fiset e Izraelit. Atëherë u urdhëroi të rive të Izraelit të flijojnë flitë e shkrumbimit. Flijuan edhe flitë e pajtimit, viça në nder të Zotit. Mojsiu mori gjysmën e gjakut dhe e qiti në disa enë, kurse gjysmën tjetër e derdhi me lter. Atëherë mori librin e beslidhjes dhe ja lexoi me zot të lartë popullit, e populli përgjegji: gjithçka tha Zoti do të zbatojmë dhe do jemi të dëgjueshëm. Atëherë Mojsiu mori gjakun dhe e stërpiku popullin e tha: ky është gjaku I beslidhjes që Zoti e lidhi me ju në mbështetje të gjitha këtyre fjalëve. Kjo është fjala e Zotit. Thesa e psalmit: për nder ton o Zot do e lartësoj gotën e shëlbimit. Për nder tan o Zot do ta lartësoj gotën e shëlbimit. Si do t'ja shpërblej Zotit për gjithat mirat që mi ka bë? Do të ngrej gotën e shëlbimit e me ndërim do ta thras emrin e Zotit. Për nder tan o Zot do ta lartësoj gotën e shëlbimit. E çmueshme është para Zotit vdekja e shajtërve të tij. O Zot, unë jam shërbëtori yt, shërbëtori yt dhe biri I shërbëtores sate, ti kpute prangat e mia. Për nder ton o Zot do ta lartësoj gotën e shëlbimit. Ty do ta kushtoj flinë e lavdit, me ndërim do të thras emrin e Zotit, do t'i krye kushtet e mia bar Zotit, në praninë e mbar popullit të tij. Për nder ton o Zot do ta lartësoj gotën e shëlbimit. Lexim prej letrës së Shën Paulit Apostull drejtua hebrejve. Vëllezër, erdhi Krishti, kryprifti të mirave të ardhura dhe në për një tend me të madhe dhe me të përsosur të punuar jo me dorë, do me thonë jo të kësaj krijese dhe në për gjak jo të cepve dhe të mzetreve, po në për gjak të vetë. Hyri një herë e përgjithmonë në shejtënoreve dhe fitoi shpërblimin përfundimtar. Dhe një med në qofë se gjaku I stërpikur I cepve dhe I mzetreve dhe hini I mshtjerës I shejtron të papastrit duke pastrua ritualisht trupin sa me tepër gjaku I Krishtit I cili në për
shpirtin e mshuar, ja flijoj vetë vetën hyut, por si fli të panjoll. Do të pastroj ndërgjegjen tonë nga veprat e vdekura për të shërbyer hyut të gjallë. Për këtë arsye, ai është ndërmjetësi i beslidhjes së re, që me anë të vdekjes për shpërblim të fajeve të bera në kohën e beslidhjes së parë, të grishurit taftojnë trashëgimin e premtuar të përjetshme. Kjo është fjala e Zotit. Falenderojmë hyun. Unë jam buka e gjallë që zbriti prej qilit, nëse ndokush e ha këtë bukë, do të jetoj për amshim. Zoti i qoftë me ju. Leximi i Ungjillit shaj sipas Shën Markut. Lumturi qoftë ju o Zot. Ditën e parë të pamërume, kur flijohej qengji i Pashkve, nxënësit i thanë Jezusit, ku të shën të shkojmë e ta përgatisim darkën e Pashkve? Jezusi i dërgoi 2 prej nxënësve të vetë dhe u tha, shkoni në qytet, atje do t'i takoj një njeri që mbart një katrov ujë. Shkoni pas tij. Ku të hyj ai, thoni të Zotit të shtëpisë, mësuesi thot, ku është salloni im, ku do të mund të ha pashk me nxënës të mi? Ai do t'ju tregoj në kat një sallon të madh, të shtruar të përgatitur, aty na përgatitni darkën. Nxënësit u nisën, arritën në qytet dhe gjetën gjithçka ashtu si u kishte thënë dhe e përgatitën darkën e pashkve. Nërsa po hanin darkë, Jezusi mori bukën, e bekoi hyun, e theu, u adhan merrni dhe tha, merrni, ky është korpi im. Pastaj mori gotën, u falënderua dhe u adha të gjithë pinë prej saj. U tha, ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes, që derdhet për të gjithë. Për të vërtet, po ju them, nuk do të pi më prej frytit të hardhis deri atë ditë, kur do ta pi të ri në mbretërinë e hyut. Pasi e kënduan himnin, u nisën drejt malit të Ullive. Fjala e Zotit. Lavdi qoftë ju o Krisht. Fjalëve të Ungjillit Krishtim katët tona. Qoftë ty Jezu Krishti. Tash unë do të përmahem pak shkurt në predikim, atë do të jap rastin Robert. So I'm going to preach a little shorter than normal, and then Robert is going to come up, and then the ushers will be ready with those forms that they have to fill out, and he's going to walk you through. Sot është edhe el-mosha dytë që diocezane, që shkon for Black and Indian or the American, Native Americans. So ju lutem pra që ta tregoni bojarin tuaj, Zoti është përbleft. Shumë për jush edhe i merrni të shtëpia dhe i bini me veti. Është ban ma lehtë për ju edhe për kujdestarët që i mbledhin el-moshën. Vëllezër e motra, kjo festë është dalluar prej festave tjera, sikur se theksova në fillimin e meshës, për arsye se ka të bëjë me një mister që çdo herë që vim mesh, ballafaqohemi me të. Edhe nuk është një gjë që i mundesh me shpjegu. Nuk mund të kërkosh për me shpjegu. Se si është për shembull të transubstantiation, me thonë se substanca në rën, kurse aksidentet e books, events, mesin. Çfarë më thonë është ajo terma filozofike, më tepër se sa një gjë. Më thonë duket buk. Për në rëndësinë e saj është e mushur me praninë e Krishtit. On the outside looks like bread, but inside is Christ himself. The same thing with the blood, okay? The gjaku i Krishtit. Është ajo substanca është ajo në tanësi. Për shembull, na duken as si trup për jashta, çdo njëri prej nesh, por në rëndësinë tonë është një prani tjetër, që quhem shpirt, që kërkush se sheh.
por trupi dhe shpirti jo një, nuk janë se janë damas, të dy. Aja është kretë qa substanca jonë, që na jemi gjithë, me thënë, edhe na mister. Na s'mund na me spjegu vetin, jo ma misterin e mistereve. Të shti pyetja pse Krishti e ka lanë vetin në sakrament, për e bat ushqim për ne. Aja të regon për asa e shkrihet për ne, vazhdimisht. Jo vetëm atëherë kur a shkrin në kalvar, ose qiri i pashve që na kalzon gjithmonë për misterin e pashve, që Krishti e ka shkrin jetën e vetë, me na dhanë ne jetën e ti, e më ba një me ne, e me na lumnu ne, si kur sa ai është i lumnum në Pariz. Por është edhe që e lanë vetin gjatë këti ultimi që jemi kësaj shtektarie, këto mitok, e lanë vetin edhe si ushqim, buk e ven që shëndra në korpin e njakun e ti. E të ndigjume prej Ungjillit, nuk janë fjalë të meshtarit që e ndron bukën e venin, ashtë janë fjalë të Krishtit, meshtarit vetëm që e thëtë, edhe vetëm që e citon Krishtin, edhe kam thënë se gjithmonë ju dini se Mesha nuk është dialogun mes tejet e mejet, është dialogu mes meshtarit nesh e atit, që paraqesim gjithmonë atit. Atë që ka Krishti ka fol. It's a dialogue between us and God the Father. And we tell the Father what Jesus did. Aja është, dhe me thënë, krejt kuptimi i saj. Mesha është është dialog. Atëherë dhe kur ka herë që i thojmë na Zoti qoftë me ju jeni një me ne, po e me shpirtin tanë, gjithë na lutem i bashkut, për shka? Që Zoti më na ban ne denjë që me ofru atë, ose me i thanë këtë fjalë të Krishtit, që mu ban korpi e gjaku i Krishtit. Nuk është një gjanë që na në mundë një mënyrë magjike atje, pa fjala e Zotit, a Zoti vetë, si kur se na ka kriju, njështu edhe krijon vazhdimisht, edhe këtë relacion, ose këtë lidhje me Krishtin, kungimin shenjtë, e ban reale, e ban konkrete. Është një gjanë pas spjegueshme, për një gjanë që e jeton, e njën, çdo njani për nesh mosh me një. Jeta mistike, nuk ka kur gjanë të jetë vetëm eksperienca jonë, përjetimi jonë, takimi jonë me këtë pranim, me këtë mister. Një herë që i bjen kontakt me ta, you'll fall in love with it. It's impossible not to fall in love with that. The one who gave everything for us. Me thënë me ata që i ka dhënë çdo gjë ne. Është pa mujtë, mos me e dashtë, mos me adhuru, mos me e dishru me pas në jetë. Më kujtati herën një i peshve që ka shku në Filipinë, thët ati edhe më kalon thët pak një përshtypje çuditshme, thët që vishin njerëzit me marrë kungimin me një, si me një ureks, me një atje, me një knaqësi, djerë zakonshme. Amen. Ka që kanë atë ureksin për me kenë një me Zotin. Ate, jo ke disa për shembull vim nga herë dhe chew gum and whatever, dhe ka menin Zotit disë ko tjetër atje, edhe më në ku i në korpi i Krishtit, më në me ta kap në dorë, si kurse me kanë atin me skjep, atje, me skjep, atje, në ashtë në kap, atje. Esa është se vedishëm, nuk ja pregatit vetin, që ti bashkë teri Zotit me senena. Ti ndash me marrë në dorë, mundesh me marrë, po merë afer zemrës, ose merë në gojës, kërkush nuk ka i dajnë për me prek me dorë këtë pranit Zotit, për a i batu shqim për ne. Pse për në Krishtit, e jo për mu për ullë, për në vërtetën prej dashnis. A shëse që ka banë Zotit për dashni që ka për ne. Pse na donë vetën a i e dinë. Jo pse e meritojmë, se na kur gjatë tjetër si kemë banë Zotit vetëm dëmë, vetëm me mkatët tona vazhdimisht, e kemi munu, e kemi vunë kryqë edhe rrahë e grinjët sëptu, edhe kryqëzu edhe kemë shtinjë edhe në vorë. Imaginoje, a i del prej vorët për ne. Imaginoje të shtë gjitha këto ka të bajnë me këtë Euharisti. Euharisti, a fjalë greke, si kur se e dini edhe ju vetë, është edhe grekë të sotojnë Euharisto, edhe në prej kësaj vjen, faleminderit, është e falënderojmë Zotin. Është kja, ndigjume prej leximeve sot, që është e beslidhja jonë me Zotin. Mojsiu banë këtë beslidhje edhe në përmjet kurbanëve, kurbanët i kanë shkëni dikur, krejti i kanë bëjon hi, në emën Zotit atje. Edhe atër si kur se ndigjume, dhe se gjysa gjakut i herë mërë thët Mojsiu atje, e ven dërë në ltere, gjysën tjetër e runë, atër që ka me atë gjak atër edhe stërpikë dhe poplën, si kur se shenjë për faljen e mkateve. Iti kja beslidhja, the covenant, beslidhja. Shën pali, ose kushdo që e ka shu në leximin e dytë prej librit, ma mirë me thanë se sa letrës të rritru hebrejve, që është apostafat për hebrej që të regonë se kusha Krishti,
që e ban këtë, ai bahet kurban, mos harro se nuk ka vetëm ushqim, pa ai bahet kurban për ne, ai vazhdimisht vdes për ne në kryqin e Kalvarit, në lter. Edhe që me të rinjallë ty, me dhanë ty ushqimin për këtë shtektari që jemi këto në këtë shtektim, këtë ulltim mi tokë. Aja është çdo herë që e marr Krishtin, ti e ban atë beslidhje. Ti nuk është ma që stërpikën njerëzit me gjakun e cjepve e mëzëtve, por ti pastrohesh me gjakun e Krishtit, me trupin e ti. Trupi ti ba trupi jëtë. Imagjinoje se çfarë dhurate, çfarë mirësie, çfarë falënderimi duhet për me dhënë na Zotit, të janë këtë mirësi që e ka bëjë për ne. Vetëm çka lyp Zoti për nesh, besoje. Mos pyet. Se ka hier njerëzit do me pyet me të vetë, se si është, çka, tek, janë tjetër. Sa më tepër që shpjegon, as më tepër has mister. Ku din për shembull se ku a Krishti, cila pjesë është e Krishtit? Ku din ti se ku fillon shpirti në trupin tënd? Ku fillon shpirti? A din kush më e kallëzu? Ja ashtu është pra sikur sa shpirti jot në trupin tënd, që është i mushur në trupi apo shpirti, ashtu është hostja e mushur me praninë e Krishtit, buka qellore. Ja ke vënë kur e merr mështari edhe e çon korpin e Krishtit, për shembull, the elevation, ose që i thonë ta anamnesis, që është epiklesis, është i herë që vjen kur vjen Krisht, shpirti i shenjtë vjen përmi dhurata. Atëherë janë fjalët e Krishtit që i thonë përmi elementet buke vën. Atëherë merren pra korpi edhe gjaku i Krishtit edhe afrohen në lterin e Zotit, nalt. E dhe çoje angjëllin tanë që ti shndroj këtë bukë, këtë vend në korpin e gjakun e Krishtit. Nuk është vetëm i pa njerëzit. Është koha që të gjithë na, ndërsa ato ngriten edhe na ngritemi. Ke vënë re për shembull njerëzit shqiptarët edhe kanë me drejt. Se kur çohet sakramentin edhe ti ngritesh me ta, ka herë që i çojnë o Zot sa i mrekullueshëm je që e shndron bukën e vënë në korpin e gjakut të Krishtit, më shndron edhe mua. Ai do të më kanë urata çdo njëri prej nesh, o Zot, shndro edhe mua në korpin e gjakut të Krishtit, mba më dhon një me te. Nëse e kuptojmë këtë mister, ose ma mirë me thënë nëse e besojmë të, ose jemi në kontakt me të, e njim këtë mister në jetën tonë, then we're in the right place. Atëherë njaja hiri i Zotit, kur e din se çka është. I na sikur se thonë edhe shumë mistik, nuk është se na shohim, pa dim se ku këshyrim. Ka herë na shohim, por nuk shohim. Por duhet me ditë edhe ku me këshyr. You gotta know where you're looking at, and what you're looking at. Se jo vetëm me ditë se shoh. Edhe dije se kush është aty, nuk është ma çka, se nuk ka ma buk e vend, por është dikush aty. Është korpi e gjaku i Krishtit, e ashtu kjo. Now I'm going to give Robert the chance to say a few words. Good morning. My name is Robert Cody. I'm a campaign manager with the Archdiocese, and I've been working with the parish for the past couple months, and I work with a number of parishes across the diocese on the Renew and Rebuild campaign, which Father introduced a little bit, and I will talk more about. As I do the introduction, the ushers are going to pass out these cards, and we just ask that each parish family takes one, and we'll explain, and I'll walk through them with everyone. So the Renew and Rebuild campaign is a $200 million archdiocesan-wide capital campaign that Cardinal Dolan announced last October, and a number of the parishes in the Archdiocese have already run the campaign, over half of them, and it's been very successful. So far, they've raised about 170 of the 200 million, and it's moving along, and other parishes are participating, and every parish will participate at one point or another. So the way the campaign is structured is 74% of every dollar raised will return here to the parish for your project, which I'll talk about. And then 26% supports different diocesan ministries, including Catholic Charities, the seminarians and the retired priests, and different evangelization and lay leadership programs. It also includes your 2018 Cardinals Appeal. You may have remembered that you didn't have a Cardinals Appeal this year, so that's in your overall goal. So your goal is $603,000, which sounds like a lot, because it is a lot. But we are really excited and want to thank the people who have generously supported already,
and from only 150 families, the parish has raised over $375,000, which is 62% of that goal. So that's really impressive, and again, thank you to those families who have already contributed. The average gift so far is about $2,500. So really, it's imagine what we can do if every parish family contributes and helps with the campaign. So the 74% that is staying here, you probably want to know what that's about. That is for the planning to build a multifunctional parish center that will benefit the parish and the church, and the parish center will eliminate the need to rent spaces for special events and community meetings. It will also accommodate the growing ministries of the parish. So it's exciting for the parish to be able to grow and to be able to do exciting things with the 74% that comes back. So as I said, the ushers are passing out the cards, so they can pass them out now. And again, every parish family can take one. And this is our commitment weekend. So what that means is we're hoping for 100% participation. Like I said, 150 families have already contributed over $375,000 in pledges. So every parish family will fall into one of three categories. The first is you would like to make a pledge today, and we'll give you the instructions on how to fill that out. The second is you've already made a pledge. You're one of those 150 families, and again, we thank you for your support. And then the third is you're still praying about a decision, and that we can follow up with you at a later date to see if you have any questions about the campaign or to help you through the pledge process. So again, if every family could take a card, we're going to fill it out together. So I'll let the ushers pass them out a little bit. They're almost to the back, so I can start the process. You'll see on the card, there's the top section that's for your information. The first line is for the parish, so if you could write the parish name, or you could write 393, that's your parish number. It's a little bit shorter, so you can save a little space. So that goes on that top line. And then the rest of that section is your information. So if you can fill it out with your name, your first and last name, your spouse's name, and then address so we can send you your thank you and how to make that first gift, and then a phone number so if we have a question about the form, we can contact you. So take a minute to fill out that top portion with your parish, of course, then your name, your last name, your spouse's name, your address, and your phone number. Please write neatly. It's always fun to try to understand what the cards are saying. So if you could write as neatly as possible, it is greatly appreciated as we try to process these after today. So after you fill out your contact information on the top, there are those three options. So the first is that you are ready to make a pledge today, so you can check that box. The second is those 150 people who've already pledged. Thank you. You can check the rejoice, we've already made a pledge, and then you're done with the card, so your job is done. And then the third option is the praying. We're praying about our decision. You check that box and let us know when we can contact you to get more information about the campaign. If you're ready to make a pledge today, you can either check off one of those boxes, or you could write a different amount in other. Many families have decided to do $50 a month, which is $3,000 over the 5 years. So you can write in any amount in that other, or check one of those boxes. And then at the bottom, it says payable, and you can check monthly, quarterly, semi-annually, or annually, and then fill in when you would like your pledge to begin. So you could write July 2018, or if you wish to start it in September, that's fine as well. Or even people like to start January 2019 and start fresh with a new calendar year. Any of those are absolutely fine. So you fill out that entire bottom portion, you sign the bottom, and then when you're done, you can fold it in half
and we'll pass them to the center, and the ushers will collect them. But we'll give you another minute to fill out those cards. We know it takes a little bit of time. But again, thank you for having me today. It's been a great day so far at your beautiful church. So thank you for welcoming me, and thank you for all that you're doing and for your generous support. Kujdes start të mbledhin këta kur koha për mbledh edhe zarfa të tjerë, atëherë ne mundemi bëjmë ton bashkë. Atëherë këta forma ky merr me veti I çon dioçez atje, so please let them write neatly. Nuk ka se rrin këto, shkojnë në dioçez. Okay? Tash e lutem çorën kam. Besoj një hyj të vetëm Atin e gjithë përshtetshëm, krijuesin e qiellit e tokës, të gjitha sendeve që shihen e që nuk shihen. Besoj një Zot të vetëm, një Jezu Krishtin, një të vetëm birin e hyjut, të lindën prej Atit para gjithë shekujve, hyj prej hyjut, dritë prej dritës, hyj vërtet prej hyjut vërtet, I lindër jo I krijuar e një këndshëm me Atin, nëpërmjet të cilit janë krijuar të gjitha sendet. Ai për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë zbriti prej qiellit, e u mishua për vërtet shpirtit shajt prej Virgjërës Mari dhe u bë njeri. U kryqëzua për ne nën Poncin Pilat, psoj dhe varros, dhe unë gjallë të tretë ndisë si pashkrimeve, e unë gjithë në qiell dhe rrinët e djathtën e Atit, dhe përsëri do të vijë me lavdi për gjykuar të gjallët të vdekurit. E mbretëria e Tij nuk do të ketë mbarim. Besoj në shpirtin shajt që është Zot dhe jetëdhënës, që rrjedh prej Atit e prej Birit, që me Atin e me Birin adhurohet e lavdrohet, që foli me anën e profetëve. Edhe një kishë të vetme të shajt, katolike dhe apostolike, dëshmoj një pagëzim të vetëm për faljen e mëkateve, presën gjallën e të vdekurve dhe jetën e pasosur. Amen. Të lutemi Zotit Jezu Krisht, bukës së gjallë që zbriti prej qiellit për shëlbimin ton, duke thënë: dëgjoj o Zot lutjen tonë. Zgjojen kishën tone, nderimin, për shpirtnin dhe mallëgjimin e thellë, ndaj ushqimit të shenjtë, korpit dhe gjakut tënd të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Dhe nëpërmjet këtij ushqimit mrekullueshëm, bashko të gjithë besimtarët me Ty, shoqërojnë e dashurinë e përbashkët të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Me këtë ushqim qellor, ushqet gjithë ata që shpirtnisht janë të rritur, ngushëllet e pikëlluarit, forcot të lodhunit, dhe ndihmojë të gjithëve që kanë nevojë për Ty të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Në çastin e vdekjes, mos t'ju mungoj kjo bukë atyre që besuan në Ty, por le ta marrin si shuj për jetën e pasosur të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. O Zot, prano lutjet e familjes sate, bëj që sa më tepër të marrim këtë bukë që zbritin nga qielli, aq më tepër të kemi mallëngjim për Ty në për Krishtin Zotin ton. Amen.
Zot në vllazën e motra që flia ime dhe juja të dalë pëlqyeshme para hyut të atë gjithë pushtetshëm. Zoti e pranon flinë prej dorëve tua. Ajo dalë për lavë dhe lëmtëri të emrit të ti, si edhe për dobi tonë të marë kishës ti të shajtë. Jepi kishës sate, o Zot, dhuratën e bashkimit dhe të paqes, që në mënyrë mistike shënohet në këto kushte, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoftë me ju. Me shpirtin ton. I lartësojmë zemrat. I kemi të Zotit. Të falenderojmë Zotin hyn ton. Është punë dhe drejt. Për një mend është punë dhe drejt është detyre jona dhe burim shpëtimit. Të falerojmë gjithmonë e gjithkon ty, o Zot, ati shajt hy i gjithë pushtetshëm dhe amshuar në për Krishtin Zotin ton. Ai, prifti i vërtet dhe amshuar, duke themeluar trajtën e përhershme të flis, i pari të kushtuar ty si fli për shpëtimin ton, dhe neve na urdhroi ta kushtojmë në përkujtimin e tij. Trupi i tij flejuar për ne kur e marrëm në kungim, na përtrin në fuqi, dhe gjaku i tij derdhën për ne kur e pijim, na pastron për gjitha mëkateve, dhe prandaj bashkë me engjëj dhe kryengjëj, me fronë dhe zotrues dhe me të gjithë arrallën e ushtrisë sjedhore, po këndojmë himnin e lavdisë sate, duke thënë pa pushim. Me të vërtet je shenjtë o Zot, dhe burimi çdo shenjtërie. Ty pra po lutemi, shenjtroj këtë dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falëroi, e theu, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këtij. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Ashtu pasi u krye darka, mori edhe kelkun, përsëri të falënderoi, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim.
Misteri fes. Nasze Boże głosi motes, i czy na lidoweme kryczynan, leme dziadien tande. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para tejet e të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që Shpirti i Shenjtë na bashkojë në një trup të vetëm të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Le të bjerë mend o Zot për kishën tënde të shpërndarë në katër anë të botës, për sosën dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me i peshkvin ton Timoteun dhe me gjithë klerin tënd. Le të bjerë mend edhe për vëllezërit tanë, motrat tona, të cilat pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marin Vjegjer Helince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shenjtët apostël, me të gjithë shenjtët që gjithëherë të pëlqyem, të madhrojmë që të madhrojmë dhe të levdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë poshtetshëm, në bashkim me Shpirtin Shajt, të qofsh do nderime e lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Të nxitur nga urdhri i shëlbusit, dhe si pas mësimit e ti hynor, marrim guxim të themi, ati që je në qiell, shejt në qoftë mirë, amretnia jote, u bavullnesta jote, si në qiell ashtu nëve, bukën tonë të përditshme, jep na neve sot, ndjenaj ne fajet e mëkatet tona, si njem na fajtorët tanë, e mos na lën me ranet keq, po largona prej gjithë. Na liro për lutemi o Zot prej gjithat këqijave dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona, e në sajat të mëshirës sate, do të lirohemi përgjithmonë prej mëkatit, e do të jemi sigurt për çdo turbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton Jezu Krishtit. Ti o Zot je mret, ti je i gjithë pushtetshëm, ti je lumtur të namshëm. O Zot Jezu Krisht, ti u ke thënë apostujve të tu, po jo lëm paqen, po jo jap paqen time. Mos i shiko mëkatet tona, por fejën e kishës sate, jepi asaj sipas vullnetit tënd, paqë dhe bashkim, të që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. Jepi njëri tjetrit paqen e Krishtit. Oh
që Krishti që ingji hyut, që ai që shlyen mëkatet e botës, lëm ata që janë thirrë në gostinë e tij. O Zot, unë nuk jam i denj që ti të hysh në pëllazin tim, por thuaj vetëm një fjalë e shpirti im do të shërohet.
Të lutemi. Bëj për lutemi o Zot, të shijojmë gostinë e amshuar të hyni sate, të cilën e shënon kungimi i përkohshëm me korpin e me gjakun tënd. Ti që jeton e mbretëron shekujt shekujve. Amen. Olë pak ne. Para se të kaloj në leçinet e ditës, i herë falenderojm gjithë juve për kontributet e tuaja, për krahjen tuaj, si zakonisht Zoti është përbleft me të mira, me shnete, me jetë që nuk blehen me pare. Ata mirësi që vjen vetëm prej Zotit, ja është përbleft gjithë secilit prej jush. Falenderoj edhe seminaristin këto, që vërtet kur është ai këto i pranishëm, edhe Mesha duket edhe ma, si me thanë, ma në rregull. Falenderojmë dhe lutim Zotin që edhe sa ma shpejt të arrinë edhe qëllimet e shugërimit të tij, edhe ka kalu këtë vit shkëlqyshëm si zakonisht summa cum laude, vërtet jemi shumë krenar me te. Bravo. Kemi edhe dy tjerë, dy seminaristë tjerë, nuk ai vetmi që janë shqiptarë atje, që lutim Zotin për ta për gjithë, që sa ma shumë Zotit qoj njerëz të tillë në vneshtën e tij. In a special way, I would like to thank Robert Cody, who was here today, and he enlightened us, and he gave us, the proper instructions and how these things go. These forms, like he said, we have to fill them out, and then he's going to take them with them to the Archdiocese. So this way, even if you contributed, so you put your names, and and if you didn't, there's still more left, so in case some people missed during Mass. So you could take some after and put the parish code or parish name. 393 is the code. Sikur se thalaj. Të shkalojmë leçinet e ditës, sot sikur se e dini, është dita e traditës shqiptare, të shfillma saj meshe fillojnë pra dita. Ju falenderoj gjithë juve për një gjë që kemi një porosi që keni kry, edhe shifet se Zoti ka një gjuhë lutjet tuaja që mos më ra shi, edhe duke se s'do më ra shi. Kur e kam pa para 3 ditëve atje, the weather, that we all have in the phone, I thought rain. I said, oh no, not rain. And then I saw that it was after midnight. I said, me vërtet Zoti na ka një gjuhë, ka shtënë shiun që mos më ra gjatë ditës. So, mos stojmë kur se nuk një gjanë lutjet, se lutja është një prej aty në mrekullive që Zoti na ka lënë edhe ne si mundësi që me nërmjetësu për, sidomos në këtë ditë që vërtet është një ditë gëzimit për gjithë shqiptarë, se është dita tranit, është dita që me i falenderojnë ata të parë tanë, që e kanë ruajtur këtë kulturë edhe që jemi shqiptarë. Se për ndryshe edhe na do të ishim kanë shkrim, edhe në kultura tjera, çka Zoti në qiell din se kush s'ka kalu nëpër Shqipëni, nëpër trojet tona atje nëpër ne. Edhe Zoti di se kush do të jemi na, do të ishim na sot, mos më na parujt Zoti e zoja beku me pajtoria jo. Sa është pra kjo ditë edhe e shenjtë për ne. Nuk ka vetëm sa për lojnë apo gjana atje, por pak edhe ditë meditimit me falenderoj Zotin për të mira që na i ka dhënë, edhe gjatë shekujve njerëz që e kanë rujt me të derdhë gjakun e tëne, të rujt këtë tradit, pra këtë kulturë, këtë gjumë. Sot e tresim me herën edhe nështë prej interes, ose në duke se inglishti është ma forte, ma madhe, por është e forte, madhe për tjetë. Mirë është me ditë inglishtin, po në thamë gjithmonë, me ditë sa ma shumë gjuha mirë, por me ditë shqipën e ke për detyrë, është detyrë. është aja me rujt e do të me folë atë shqipë, se nëse se flet ti, kush e flet? Kush do me folë? Amerikanta? Ata janë busy talking their own. Na do të me folë këtë gjuhën tonë. Pra ne ta falenderojmë Zotin për këtë ditë. Premten është festa e zemrës Krishtit, është festa ornume, kanë me kanë 2 mesh në ora 12 dhe në ora 6 të gjysmëramjes. Shtunën është festa e Zojës, dhe me thënë, zemrës Zojës bekume. Ka me kanë mesha në ora 12 të ditës.
I falenderojmë gjithë personat që kanë kontribu për hakun e kishë, si edhe ata që kanë kontribu në vend kunorve për shpirtën e personave që vazhdojnë, për shpirtën e Filip Mirditës, e për shpirtën e Marash Karacet, e Zotë ja shpërbleft të gjithve. Kemi një lajmë të illt, pa prit në vdesin moshën 39 vjeçar, John Gjergj Krasniqi, trupi i ndjerit pushoi në Yorktown Funeral Home të Ejten, prej orës 2 deri në orën 9 të mramjes, prej kohë të premten, në orën 11 të ditës, është barkët të kisha jonë, e mas meshët është përcjellën për vorrezët e Gate of Heaven Cemetery. Ai pas dritë Krishti e pas parrinjë e gjallëve Zoti u dhashtë forcë. Mas meshët, si zakonisht ka edhe kafe edhe këtu, për pse me pas të kanë se mund me shku në Kensico Dam Plaza. Jam I sigur se gjithë e dini rrugën. Go Central Avenue all the way down, then take the Bronxville Parkway north, and ja të qëtë me një herën. Okay, të shqonë në kam për bekimin e meshës. Zoti I qoftë me ju. Ju bekoft hy I gjithë pushtetshëm, Ati, e Biri, e Shpirti Shajt. Amen. Shkojmë pas, Mesha u kry. Falenderojmë hyn.